Emisari Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, gjatë vizitës dytitore në Prishtinë u takua me presidentin e vendit Vjosa Osmani dhe kryeministrin Albin Kurti. Pas takimeve, Lajçak deklaroi për media se qëllimi kryesor i vizitës së tij në Kosovë është përmbushur. Pas takimeve me krerët e shtetit ai tha se ka marrë vizionin e Kosovës për zbatimin e planit të Bashkimit Evropian për Dialogun Kosovë-Serbi dhe i të njëjtat ishin në kuadër të pritjeve të tij. Ai nënvizoi se pret që në takimin e radhës në 18 mars në Ohor të ketë një dokument që do të nënshkruhet nga palët. You know that our meeting in Brussels on the 27th of February was Ju e dini se takimi 27 shkurtit në Bruksel ishte i suksesshëm, ku liderët, kryeministri Kurti dhe presidenti Vučić, u pajtuan se nuk ka nevojë të diskutohet më tepër marrëveshjen. Kështu që teksti u pranua dhe është publikuar deri më tani. Kështu që të gjithë e dinë se çfarë është propozimi, për çfarë është marrëveshja, por sigurisht ne gjithashtu ram dakord që ky të bëhet një dokument ligjërisht i detyrueshëm. Duhet gjithashtu të bijem dakord se si të zbatohet. Pra ne duhet të dimë se cilët janë hapat, cila është sekuenca, cilat janë afatet kohore. Përndryshe do të jetë vetëm detyruese politike dhe jo formalisht. Prandaj qëllimi i vizitës sime sot në Prishtinë është që të diskutoj zbatimin e këtij dokumenti me kryeministrin Kurti dhe mund të them se patëm një diskutim konstruktiv, të rëndësishëm dhe shumë të dobishëm. Lajçak u shpreh se në fillim të javës së ardhshme do të udhëtoj për në Beograd për të dëgjuar edhe atje mënyrën e zbatimit të planit të Bashkimit Evropian. I also met the Madam President with whom we had a discussion about this. Takova dhe zonjë presidente dhe bizetuam me të. Unë do të vazhdoj vizitën time duke bizetuar me partitë politike opozitare dhe komunitetin ndërkombëtar. Por qëllimi kryesor i kësaj vizite është të shohim se si e sheh Kosova zbatimin dhe ky takim ka përmbushur këtë. Pritjet e mia në atë kontekst. Të hënën dhe të martën do të jem në Beograd me të njëjtin qëllim, të dëgjojmë nga Serbia se si e shohin zbatimin e këtij dokumenti. Dhe pastaj do të shpresojmë se do të kemi një dokument për të cilin do të pajtohen më 18 mars në Ohor, por sigurisht që është e pamundur në këtë pikë të them më shumë se takimet e mia janë ende duke vazhduar. Por unë thash, ne diskutuam saktësisht se për çfarë kam ardhur këtu me kryeministin Kurti dhe tani e di shumë më mirë për pritshmëritë e Kosovës për zbatimin. Sipas Lajçak, para se të shkohet në Ohor për nënshkrimin e marrëveshjes, duhet dakordsim paraprak për zbatimin e marrëveshjes. Look, let's focus on finalization. Shikoni, le të fokusohemi vetëm te finalizimi tani. Ky është hapi 2, dhe hapi 3 do të jetë zyrtarizimi dhe do të arrijmë atje. Por së pari duhet të bëjmë hapin 2. Pra siç thon, ne do të kalojmë atë urë kur të arrijmë atje dhe do të diskutojmë në Ohor, por ambicia është sigurisht që të finalizojmë dhe të finalizojmë programin e zbatimit. Sa i përket mundësive që kjo marrëveshje të miratohet në kuvendet e Kosovës dhe Serbisë, Lajçak shtoi se palët kanë procedurat e brendshme të tyre, të cilat duhet të ndiqen. Pas vizitës në Kosovë, Lajçak do të shkojë për një vizitë dyditore në Serbi, pas takimit të 27 shkurtit në Bruksel, mes Kurtit dhe Vučić, një takimi dytë i tyre do të mbahet në 18 mars në Ohor.